kënë ministra, thojnë paga do të rritet 50%. Po, a dini edhe pse thojnë, paga do të rritet 50%? Ata thojnë paga do të rritet 50%, e kjo do të rritet 60%, ajo tjetra 90%, sepse e din që ata s'kan mu bo. Se mos me thonë. Kjo është paradoksi dashur qytetar i premtimit të rajshëm. Premtimi i rajshëm thuhet pa përgjegjësi, pa kur fargojle, se s'ka mi ardh puna mu testu kur. E çfarë bëm ne? Buxheti për pagat në sektorin publik është rrit për 47%, krahasu me kohën kur e kena marrë detyrën. Por ne kemi bërë tashmë 47%. Neve na duhet të vazhdojmë këtë trend. Kjo është shumë e rëndësishme për neve.